Fitoria vllaznis në lush ne ka rritur entuziazmin e kampin shkodran, ka qenë një ndeshje etike, e cila duhet fituar patjetër. Dhe tashmë që kjo është arritur, të gjithë duken disi me të qetë, qetësi që në fakt ka vletur deri në mesditën e sënë, sepse më pas kanë nisur puna dhe përgatitet për sfidën e rradhës atë që do luhet me Teutën. Federata Shqiptare e Futbollit ka caktuar orën 17:00 të ditës së diel për zhvillimin e këtij takimi në stadiumin Loro Boriçi. Vllaznia pas javës së 19 vërtet e ka lënë poshtë në renditje ekipin dursak, por të mos harrojmë se i ka qenë Maci Aze gjatë gjithë këtyre viteve të fundit për Kuq Lut. Shpeshherë majë Teuta ka fituar edhe në Shkodër, jo me kotra një gjoka, do të mundohet të mbajë skuadrën e tij të karikuar dhe larg vëmendjes së opinionit, por edhe mediave gjatë këtyre ditëve. Diçka pozitive është padyshim gatishmëria e të gjithë lojtarëve për këtë takim, rikthehen edhe nga skualifikimi Qinari dhe Krymin, ndërkohë që nuk ka futbollist me kartona për këtë javë. Ashtu siç nuk duket të ketë probleme edhe me dëmtimet, kjo do jetë diçka e mirë sepse stafi teknik do të ketë mundësi të jetë në fushë, formacioni më të mirë dhe po ashtu të ketë alternativa serioze në pankin. Qëllimi vetëm padyshim është marrja fitores në këtë takim. Vetëm kështu vllaznia mund të shkojë gradualisht drejt arritjes së objektivit, megjithatë deri atëherë ka dhe shumë rrugë dhe duhet shumë sukses. Të tjera.